Thjesht është personi që po ta mendosh se sa kohë është dashur me bë këtë bisedë, kjo tregon respekt ndaj saj, një dhe respekt ndaj vetes po ashtu. Jam mundu ta shoh, ta ndjej, ta perceptoj çfarë njeriu është, ta shoh se si reagon në situata tjera, sepse e nisëm pa dashje gabim me njëri tjetrin, edhe nuk e kam nuk ndryshon sot mendimin për Që tjetri preket, aq keq Jo, s'di gjë, ka marrë vetëm si titull. Jo, s'di gjë preket ai. Unë kam për detyrë me të bërë pyetje. E pe që u prek, e pe që u bë agresiv. Po, A e vazhdove? Jo, a e vazhdove? Vllai madh, lene. A e vazhdove? Më tha vllai madh, kujdes, e lash. Bane i pyetje, o Mateo. Unë s'mund të bëj pyetje. Edhe unë po të them, kur e pe që tjetri mërzitet, jo, ofendohet, preket, a e vazhdove? Ja, s'fola ma. Aq. Ej, aty ku duhet me majt qëndrim, duhet me majt. Po këta i përdorin. Është idiot për kush. A keni tru ju? Unë idiotin e pysere. Po jo më fla po, pra, fare po, s'duhet me pyet, po, sepse ky për mua është non grata. Ky ban lojë. Nuk është lojë fare. Po pse ç'e duket ju? Po kur deklarojnë gjithë aty që ky, ky dhe gjithë thonë që ka mundësi që ky s'po del. Dhe të shtunën pra, pra, oh, ky pse s'po del. Po ne pra s'del, se dalin njerëz që i kundërvihen, i japin pra, kënaqësinë e debatit. Ne ishim të bërë emisionin, shumë bukur, vazhdojmë ke emisionin. Jo, ti ishe në televizor. Ne nuk lejohet me përmend se tha kujdes. Fare. I thash, a ke mundësi për me më thënë më shumë për një histori që ka ndodhur. Ti e di dhe e ke gjuhë 100 herë që këtu s'duhet me përmend rob nga jashtë. Për çfarë përmend? Ti ça kënaqësie? Dy sekonda. Ti ça kënaqësie? Ndjen ose ndjen, prit me se po flas. Barbie, ik, Barbie, Barbie, ik. Ta tregoj unë Barbie. Do na tregosh Barbie sugar daddy. Ti ça kënaqësie ndjen? Çfarë tjetër do me tregu? Mi trego se gjitha të tregoj, tani të tregoj gjitha. Thuj çfarë do tjetër do me tregu? Çfarë do? Po unë ulem, urdhro. Sugar daddy, na trego. Po, ma trego ti që e di ke, ma trego ti. Jo, ja ma trego ti. Ku e ke pa ti sugar daddy tim? Ja më trego ti. Se ti je burrë me namus, ti je burrë veriu, ma trego ku e ke pa sugar daddy? Po, valixhe, ja ti trego. Ti trego. Ti që i pase marrë me informacionin, po, shtëpinë, po, ma trego ti, po, ti di gjitha. Edhe portalet, edhe dashnorin tim, mi trego ti. Mi trego, a ke ndonjë pyetje tjetër?